Ish diplomati britanik Timothy Lees beson se Kosova do ta ketë të vështirë të zhvillohet për aq kohë sa nuk do të zgjidh problemin me Serbinë. Në sferën ekonomike ai thot se investitorët e huaj do të hezitojnë të investojnë dhe se kjo ka pasoja në jetën e përditshme të kosovarëve. Ai aktualisht shën një konflikt interesash mes Kosovës dhe Perëndimit, pasi mendon se në Prishtinë janë bërë disa llogaritë gabuara. Ish diplomati britanik tha në një intervistë se kryeministri Albin Kurti po përpiqet të shmangë një përplasje me Perëndimin duke pranuar diçka. Sipas tij, fuqitë perëndimore do të këmbgulin që Kurti t'i heqë kushtet për formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Marrëveshja me Serbinë sipas planit franko-gjerman thotë se do të afronte Kosovën me njëjën e plot ndërkombëtare. Por ish diplomati britanik tha se duhet pranuar transferimi kuptim plot i pushtetit në veri. Sipas tij, kjo marrëveshje ka rrezik të dështojë, po aq sa ka mundësi që të bëhet. Gjithashtu Lise parashikon të vështira antarësimin e Kosovës në OKB. Kjo, tha ai, do të varet nga dy faktorë. Antarësimi në BE, thot Lise, varet nga njëja prej 5 vendeve antare, dhe për këtë parashikon që SBA do të ushtrojë presion mbi to. Të njëjtin parashikim ai e ka dhe për antarësimin e Kosovës në NATO. Sipas studiuesit në Qendrën për Gjeopolitik në Universitetin e Cambridge-it, problemet me të cilat po përballet Kosova sot do të mund të ishin shmangur, ai vlerëson se ndërkombëtarët kanë bërë disa llogari gabim. Lise parashikon të ardhmen e vështirë për Kosovën. Ai tha se veriu ndoshta do të bie nën kontrollin e Serbisë dhe se nëse Kosova nuk mund ta sigurojë njëjën, ndoshta do të shkojë drejt bashkimit me Shqipërinë.